Certifikata e martesës e autorit izraelit Efraim Kishon, vënë në skenë nga regjizorja e njohur Driada Dervishi, është shfaqur për trenet me radhë në teatrin Andon Zako Çajupi në Korçë, komedi e cila është pritur me mjaft interes nga ardhdashësit e këtij qyteti. Regjizorja fal një kast të aktorësh të shkëlqyer, ja ka dalë të sjellë në një humor të holl dilemën se pas 30 vitesh a duhet të bëjmë një zgjidhje në martesë apo duhet të vazhdojmë kështu. E këtë dilemë regjizorja ka zgjedhur me aq finesë e ndjeshmëri, falë dhe lojës së aktorëve Gentian Zenelaj dhe Olta Daku. Është një përshtatje në fakt të tekstit mjaft të njohur të një prej dramaturgëve më të mirë të teatrit izraelit, por jo vetëm Efraim Kishon. Kjo shfaqje në fakt në teatrin izraelit ka qëndruar për gati 40 vite në repertor dhe unë jam shumë e lumtur që patëm këtë pritje në Korçë mbas Tiranës, Durrësit, Fierit dhe Beratit. Aktori Gentian Zenelaj pas shfaqjes është shprehur se kjo komedi është pritur mirë edhe për faktin se izraelitët kanë shumë të përbashkëta me shqiptarët. Izraelitët janë një popull shumë afër me shqiptarët, pra mënyra organizimit familjes edhe mënyra se si ata ndërtojnë familjet dhe si kanë marrëdhënien çift, kjo është arsye pse publiku korçar, jo vetëm publiku korçar, por çdo qytet ku kemi vajtur, e ka marrë më njëherë komedi, është përfshirë me komedinë. Aq më tepër që unë kur e kam lexuar për të parë realisht e pyetja drejta më e sigurt që e ka shkruar Efraim Kishon se ngjante kaq shqiptare, ngjante kaq ballkanike, kaq mesdhetare, ky burri që do të jetë patriarku i shtëpisë, kupton që mendon që është shtylla kurrizore, që është i pazëvendësueshëm, që është dhe kjo gruaja e shkret që duron dhe faktikisht është ajo kolona mban shpinë, ajo punon nga mëngjesi deri në darkë. Aktoria Olta Daku ka falendëruar pafund publikun korçar për ngrohtësinë e falur gjatë gjithë shfaqjes. Jam shumë e lumtur, sot ishte nata e parë e shfaqjes certifikata e martesës në Korçë. Publiku ishte i jashtëzakonshëm. Faleminderit shumë për gjithë duartërkitjet, për të qeshurat, për gjithë dashurinë. Pas Korçës, komedia certifikata e martesës do të udhëtojë në qytete të tjera të Juglindjes së vendit dhe jo vetëm.